Έμια. Όχι, όχι. Άντι, Έμια. Πω, με ρέγω. Πω, τι φάρπα πάμε που φλέτ με πέσχετ. Πω. Πούλια, πούλια, πούλια. Ε, τι γιούνε πέσβε. Μπεσέ, κομμουνικών, ε. Σούμε. Μια τέρμα. Όχι, όχι, όχι. Άντι, μπεσέ, μια αυτόν εμπιούλιμ λάιμετ. Jo, pse çfarë vajti ora lajme? Sigurisht vajti. Jo, se këta janë peshqit e mi, ami janë... Njëri është poja, tjetëri është joja. Ah, interesante. Fillojmë lajme të fjetët? Po, pa tjetër! Mirë mbrëma nga Endi dhe Mona, që japim lajme, çokolata dhe trigona. Mirë mbrëma në edicionin e 9 informativ të orës ngelur, që me politike dhe kronika është velur. Në këtë edicion infodekorativ ju do të ndiqni. Në qeverin ton nuk merret vesh se kush është i lodhur, Mustafa që jep dorëqen, qeveria, opozita apo populli që i mban në kurriz. Hyn në Guinness njeriu që ka më shumë adresa interneti në botë. Ai është nga Tirana dhe quhet Edi Rama. Banorët e ndërtimeve paleje në periferi të Tiranës mbështesin fuqimisht operacionin e policisë ndërtimore për prishjen e ndërtimeve paleje në Jal. Zbulimi më i fundit. Kësul Kuqja është vorjo e periote me origjin nga Kruja. Bollano duhet ta kuptoj fare mirë se sa duhet flasi nga vetë emri i tij. Boll pra. Atëre ndi që të reja kemi nga fusha sportive. Po, Mona, Oto Berish me gjithse është i lodhur vjen me dy ndryshime të reja në skuadrën e ti. I fal dy brir Oldeles duke e bërë Oldash, dhe kjo lëvizje... Kjo lëvizje vjen me njerë pas i ikën Besniku dhe në vënd të ti vjen Matrapiku. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Edi Rama, është njeriu që ka më tepër adresa interneti nga të gjithë në botë. Prandaj chatist kudo që ndodheni të keni kujdes. Nëse jeni duke folur me një bjonde e cila ju pyet se si ju duket Tirana, mund të jetë Rama dora vet. Dhe vijojmë tani me një lajm mjaft të rëndësishëm, por të rëndësishëm fare ama. Presidenti Bush do të vizitojë së shpejti Shqipërinë. Flitet se Bush ka probleme me zemrën dhe do që të vizitohet personalisht nga doktor Berisha. Më pas me siguri do të ketë probleme me projekt ligjet amerikane. Vjen tani me një lajm mjaft interesant nga turizmi dhe arkeologjia. Këtë vit pushuesit dhe sidomos turistët e huaj përveç plazheve fantastike shqiptare, do të kenë mundësinë që të vizitojnë edhe rënojat qindra mira ditore të Jalës, si dhe budalliqet shekullore himariote të Bollanës. Keni parë ndonjë film erotik që ju ka pëlqyer, por në të keni parë që protagonisti është e dashura juaj? Ju ka rahur ndonjë person, por kanë ngataruar adres? Keni pirë gabimisht ilaçet e gjyshes, por çuditërisht ndiheni më mirë? Na shkruani në moreveshet@gmail.com. Dhe për çdo tre pica do të keni një birë falas, sepse tani lajmi jemi ne. Dhe vjojmë më tej me ekonomi dhe kulturë. Mund të kishte qenë një tragjedi, ngjarje rëndë në tregun valutor. Leku zihet me të papunët. Ndërkohë që dollari plagoset lehtë pas një sherri banal me euron në prafën, më falni, në afërsi të Selisë Rozë. Kronika Çiklamin. Në Angli për të ruajtur qytetarët, ose më saktë qytetarët dhe qytetarët, se ku i derdhin mbeturinat, është krijuar policia e plerave. Ndërkohë në Sharr plerat janë bërë mullar. Nga kultura këtë radhë ju do të ndiqni. 1-0 me bisht. Por bishti ama është vepra e fundit e piktorit me famë ndër urbanistike Spitullaqës Gardalloma. Ndërkohë që në galerinë e Fakultetit të Arteve Pamore, FAP,
Piktori i njohur Fip Fup ka hapur një ekspozitë të titulluar FTF-t. Pyetjes se çfarë mendon për punët e tij figurative, ai u përgjigj: Dhe së fundmi do të vijoj me titujt e gazetave që do të gjeni nesër në çdo kiosk të Shqipërisë. Filloj me Zërin e Popullit. Berisha është hajdut. Rilindja demokratike. Rama, hajduti e vetë. Gazeta Tema. Hajduti Bagdatit godet sërish. Panorama. Intervist me hajdutin, si dhe ku e njoha. Gazeta Kurieri. Hajduti më ka shkruajtur këtë letër. Gazeta Shqiptare. Hajduti nuk është italian. Gazeta Shqip. Hajduti flet Shqip, italishten e kamësuar nga televizori. Pra besojë andi mbaruam, sepse unë duhet nisem urgjente kaneja, nuk e di pse më kërkon, por më mirë ti junë se sa të vi ajo këtu se na pjell belaja pastaj. Shikoami, të pjell belaja kam gjuar, po që të pjell aneja, valaj. Me gjitha të shikim të këndshëm të pjellorisa anes, bashkë natën e mirë. Natën e mirë.